Një seri produktesh të realitetit virtual po i shtojnë këtë vit ofertës turistike të rajonit jugor të Shqipërisë dhe disa rajoneve në veri të Greqisë. Virtual Landen, Virtual Reality, që erdi si bashkëpunimi aktorëve të turizmit dhe akademisë në të dy anët e kufirit, ka lançuar bibliotekën e parë online me objekte 3D, ku profesionistët e turizmit, por edhe persona me aftësi të kufizuara programimi, do të jenë në gjendje të krijojnë historitë e tyre. Ka dy produkte mjaft veçanta, që është një librari e realiteteve virtual, të cilën rindërtohen nga pikpamja kompjuterike dhe në formatin e metaversit, pra realitetit virtual, peisazhe të ndryshme të dy rajoneve ndërkufitare të Gjirokastrës dhe Tjaninës. Digitalizimi pasurive natyrore, objekteve të trashëgimisë kulturore apo shpirtërore, është duke hedhur hapat e parë brenda këtij programi, edhe sipas ekspertëve të fushës, është një proces i vonuar. Por këto vendet e vogla në Shqipëri kanë shumë pasuri, që janë pasuritë kulturore, janë pasuritë arkeologjike, janë pasuritë historike, dhe kjo është një mënyrë që edhe ata mund të kenë një dritar për të spashur këto lloj bukurive që kanë edhe jashtë vendit. Një pjesë e materialeve të platformës virtuale janë marrë nga arkivat e Olimpias, Epirus Mnimon, nga Biblioteka e Konicës në Greqi, si dhe dokumenta e botime të vjetra të Universitetit e Qrem Çabej të Gjirokastrës. Platforma është ndërtuar e tillë që në të ardhmen të realizojë edhe regjistrime audio të trashëgimisë së këngës e polifonisë, si dhe dokumentimin virtual të etnografisë.